Ndërkohë është koha për intervistën e ditës. Në studio veçmë ka mbërritur Bilal Kasami, kryetar i Lëvizjes së Besa dhe një herët kryetar i Tetovës. Zoti Kasami, mirë se erdhët në lajmet me Elsat. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën. Zoti Kasami, pse ju vleni ikni nga zgjedhjet e parakoshme parlamentare? Keni frikë nga rezultati? Jo, në asnjë mënyrë, sigurisht që ne kur të jenë zgjedhjet tanima nga kjo pozit, kur veshme bëdi është delegitimuar, jemi të sigur që do të kemi rezultat shumë të mirë zjedhor, se sa kur bëdi ishte në pushtet dhe ishfridzon të gjitha mekanizmet e pushtetit për të deformuar rezultatin dhe për të deformuar vullnetin e qytetarëve. Pra, të sqarojmë opinionin që për ne është me interes partijak dhe si koalicion, që zgjedhjet janë nesër dhe ne jemi të sigurt që do të kemi rezultat shumë të mirë zgjedhor. Po, megjithatë në deklaratën tuaj publike, vazhdimisht edhe ju një ditë më parë, edhe zoti Mexhiti keni thënë që zgjedhjet nuk na duhen. Po prandaj them tash duhet të ndajmë interesin e partisë apo në këtë rast koalicionit dhe interesin e qytetarëve. Besoj që qytetarët janë të lodhur me zgjedhje edhe ashtu në vitin arshëm i kemi zgjedhjet lokale dhe sigurisht çdo zgjedhje ka koston e vet dhe ne ato paratë mjetë duhet të shpenzojmë në projekte në të mirë të qytetarëve dhe jo në zgjedhje. Pra, interesi i koalicionit vlen është që sa më shpejt të ketë zgjedhje për të jo vetëm për të konfirmuar, po për të përforcuar rezultatin cilin e kemi marrë, por interesi qytetarëve është tjetër. Interesi qytetarëve është që këtë mandat të cilin e kemi marrë ta çojmë deri në fund dhe të realizojmë projekte në interes të qytetarëve, për më shumë kur e dim që kjo qeveri ka një shumicë stabile dhe nuk ka ndonjë shqetësim në bazë të cilit do mund të thonim se ka nevojë për zgjedhjet e parakoshme. Ju thoni interesi i qytetarëve apo interesi i juaj? Sepse zgjedhjet, nëse kthehemi mbrapa, ishte Mickoski ai që i kërkoi apo më mirë thënë ai që iniciojë në seancën e kuvendit në pyetjet e deputetëve, ndërsa opozita në veçanti ajo shqiptari pranoi pa diskutim. Pra, nëse ju nuk i pranoni, krijohet përshtypja se s'ka interpretim tjetër, përpose nuk jeni të gatshëm dhe nuk keni rezultate në qeveri për të dalë dhe për të përballur me votën e qytetarëve. Vitin arshëm, jo më larkë se një vjet, do të kemi zgjedhjet lokale, të cilat do të jenë një indikator, një parametër për atë se si performon kjo qeveri dhe nëse rezultatet e koalicionit vlen ato zgjedhje nuk do të konfirmohen. Pra rezultatet e zgjedhjeve të fundit parlamentare, atëherë me të drejtë mundet edhe opozita të kërkojë zgjedhjet parakoshme dhe sigurisht që edhe ne do të jemi të gatshëm për të konfirmuar mandatin që kemi marrë. Pra përderisa ne vlerësojmë që shumica është stabile dhe realizon projektet në interes të qytetarëve, veçanërisht të shqiptarëve, nuk e shohim të nevojshme për të pasur zgjedhje të parakoshme. Nëse duam që të shohim se kush ku është, e kemi brenda një viti i kemi zgjedhjet lokale dhe do të konfirmohet mandat. Pak a shumë një deklaratë të tillë një ditë më parë bëri edhe kryeministri Mickoski, tha që të shohim zgjedhjet si do të kalojnë lokalet, kostoja është e lartë. Megjithatë personalisht juve si lider i njërës nga partitë qeveritare, kur doli me idenë e zgjedhjeve në kuvend, ju ka konsultuar kryeministri Mickoski para se të dalë në foltore me idenë për zgjedhjet? E kemi biseduar dhe ideja edhe kryeministrit ka qenë ajo që them edhe unë, që nëse flasim për interes këtë rast të vëmëros, do shtë edhe më shumë, sepse vëmëroja mori rezultat që rallë ka ndodhur në të kaluarën 58 mandate si koalicion në zgjedhjet e fundit, dhe duke pasur parasysh oponentën e tyre Lesë Damant që gjithashtu nuk ka ndonjë lëvizje që do të konfirmonte se ata janë të konsoliduar dhe mund të rikthehen zgjedhjet. Pra, ideja është shumë e thjeshtë që po të flasë për interes të koalicionit qeverisës, edhe nesër po të shkojë zgjedhje apo edhe nesër të kërkojmë zgjedhje, përsëri ne do ta konfirmojmë. Pra, ideja e Mickoskit ishte dje e tilla. Megjithatë unë flas për idenë para prake, atë në kuvend në pyetjen e deputetëve kur tha ja, të shkojmë në zgjedhje. A ju ka konsultuar atëherë apo ishte reagimi Mickoskit pa ju konsultuar fare juve si partner koalicion? Edhe njëherë po e përsëris që nuk ka pasur konsultim dhe nuk ka pas nevojë për konsultim sepse në asnjë moment nuk është biseduar për të pasur zgjedhje të parakoshme. Po nëse ka thënë atë në deklarimi, kjo që ju nuk ju ka konsultuar, deklarimi, kjo është mos përfillje ndaj jush? Po jo, por
derisa kryeministri del, jo më vonë se dje dhe e thot patje po e themi edhe ne, po del që edhe deklarimi i tij në foltorën e kuvendit ka qenë në këtë drejtim që opozita është e shorientuar dhe nuk është interes as i opozitës dhe as i qytetarëve të shkojnë në zgjedhjet parakoshme parlamentare. Pra, ne po ju afrojmë, po shkojmë sepse ata nuk e shohin interesin e qytetarëve dhe ata derisa janë në opozit, nuk kanë çka humbin, vetëm që edhe një herë të tentojnë të përmirësojnë rezultatin. Por duke ditur gjitha parametrat e kësaj qeverie dhe duke ditur që nuk ka ndonjë lëvizje ne, kemi një situatë kur LSDM-ja pra është totalisht e çorientuare. Kemi një situatë kur koalicioni opozitar këtë rast Fronti janë të çorientuar, nuk ende nuk ka ndonjë qendrim, ndonjë program, ndonjë ofertë me të cilën do të thoni se ne ishim ata që ishim dhe sot kemi dalë me një ide me të cilën do të mund të kërkojmë zgjedhjet e parakohshme. Pra, ne vlerësojmë pa ta mund të pranojnë, sepse nuk janë të përgjegjshëm, ashtu si nuk kanë qenë të përgjegjshëm edhe derisa kanë qenë pjesë e qeverisë. Pra, derisa ata ishin pjesë e qeverisë, nuk realizonin projekte në interes të qytetarëve, në interes të shqiptarëve. Dhe sot janë po me të njëjtin qendrim. Pra, ata duan me çdo kusht të rikthehen në qeveri dhe duan që këtë ta provojnë edhe sikur t'ua përsëritim zgjedhjet çdo ditë apo çdo vit. Prandaj edhe një herë po them që interesi koalicionit vlen dhe koalicionit qeveritar është që të ketë zgjedhje sa më shpejt për të përforcuar mandatin që kemi parë. Interesi qytetarëve është që zgjedhjet janë të rregullta dhe sigurisht zgjedhjet lokale mund të jenë indikatori që kjo qeveri a performon mirë ose jo. Pra duhet presim atë që tha Mickovski një ditë më parë, të kalojnë zgjedhjet lokale dhe pastaj do shohim se çfarë do bëhet. Besoj që atëherë do të kemi një parametër se a do të mundet opozita të them të marr një forcë dhe të tentoj të kërkoj zgjedhje të parakoshme ose jo. Në këtë rast nëse arrim në kohë dhe ju duhet testoni vetë vetë si vlen. Po tjetër po. Kur për herë të fundit zoti Kasami jeni takuar me Albin Kurtin, kryeministrin e Kosovës? Po flasim pas periudhës zgjedhore. A jeni takuar? Se nuk e kam menduar, kemi pasur kontakt, por takimi fundit nuk e di, nuk e kam menduar. Që vjen që para zgjedhjeve? Pas zgjedhjeve nuk ka pasur pas zgjedhjeve. Si ju duket heshtja e tij për zhvillimet në Maqedoninë e Veriut, sepse para zgjedhjeve kishit aktivitete të shumta të përbashkëta, takoheshit shumë shpesh, shkonit në Prishtinë e kështu me radhë dhe bënte sikur ishte shumë interesuar për drejtat e shqiptarëve në vendin tonë. Mos gaboj se me gjatë duhet jemi takuar edhe pas zgjedhjeve në Prishtinë, pas formimit të koalicionit qeverisës, po datat e sakta nuk po, dhe si ju duket heshtja e tij për zhvillimin e Maqedonisë së Veriut, se nuk është se kemi parë ndonjë deklaratë bëj, kishte një të fundit para pak javësh, por nuk është aktiviteti i tij, nuk është më i pranishëm këtu, nuk është se kemi deklarata për zhvillimin tu siç e kishim para zgjedhjeve. Tash ja kemi lënë vendin takimeve zyrtare edin opinioni që brenda këtij muaji me 18 të këtij muaji do të ketë mbledhje të përbashkët të dy qeverive dhe ka pasur komunikime edhe në takime këtu, domethënë vizitën e kryeministrit të Kosovës, por edhe në forume ndërkombëtare ku ka pasur komunikim të rregullt edhe të dikastereve të caktuara qeverisë, kështu që ne vlerësojmë që komunikimin politik që kemi pasur të nivelit më të lartë me kryeministrin e Kosovës dhe kryetarin e vetëvendosjes, tani më kemi rikthyer një bashkëpunim ndërinstitucional dhe Republika e Maqedonisë së Veriut dhe Republika e Kosovës ka një bashkëpunim të shkëlqyeshëm në gjitha fushat. Ndërkohë, zoti Kasami, a jeni takuar kohët e fundit me zotin Ahmeti? Jo. A jeni sigurt? Jo. Nuk jeni takuar? Me zotin Ahmeti nuk jam takuar, sepse nuk kemi pasur ndonjë them situatë që do të na impononte një takim të tillë, edhe pse sigurisht që zoti Ahmeti kur është në krizë, kur është në zorë, ai është interesuar që të takohet, është interesuar që të komunikojë, por kur del nga kriza i haron të gjithë ata me të cilët do duhej të kontaktoj. Si ta komentojnë këtë kur është në krizë dhe në zort? Po unë e kam përmend disa raste, e kam përmend disa raste tjera. U flas për kohën e fundit. Po, jo, kohën e fundit nuk kemi pas ndonjë komunikim. Cili është roli i vendimarrës i Adnan Azizit në lëvizjen Besa? Si keni raportet me të? Adnan Azizi është deputeti i lëvizjes Besa, është sekretar organizativ. Raportet janë të shkëlqyeshme si me gjithë antarët e tjerë të lëvizjes Besa.
Për momentin jemi në një angazhim më të theksuar të riorganizimit të strukturës. Në para dy ditëve patëm një takim të përbashkët të kryesisë të ngushtë ku vendosëm edhe, domethënë, afatet e ngritjes së komisioneve komunale, të cilat do të bëjnë aty ku kemi struktura rikonfirmimin atyre strukturave komunale, aty ku nuk kemi ngritjen nga fillimi, kështu që Nana Zizi në këtë periudhë është më aktiv për shkak të rolit të tij si sekretar organizativ në drejtim të ngritjes së strukturave dhe rolin që e ka marrë edhe në bazë të statutit si kryetari komisionit për ngritje të strukturës. Pra thonin që keni raporte të mira. Ndërkohë, do të ndalemi në çështje të tjera, zoti Kasami. Si i shihni tentimet e disa bashkëvlenistëve që po tentojnë të gjejnë gjëja argumente se gjuha shqipe nuk është zyrtare apo se është madje gjuhë e përkthyer. Ku doni dilni me këto deklarime, me këto shpikje, zoti Kasami? Jo, nuk janë shpikje, tash prandaj edhe është edhe iniciativa fatkeqësisht e edukatës kushtetuese ku bëdi edhe në rastin e gjuhës shqipe se në shumë raste tjera ka ofruar zgjidhje gjismake. Pra, po të ishte e rregulluar gjuha shqipe me ligj, domethënë që të ishte gjuhë zyrtare, edhe pse e dim që realisht zyrtarizimi i një gjuhe është rregulluar me kushtetut, pra me ligj rregullohet përdorimi i një gjuhe, dhe në këtë rast gjuha shqipe është rregulluar me ligj, pra përdorimi zyrtar i gjuhës shqipe dhe në pjesën më të madhe në praktik në shumicën e institucioneve veçanërisht që udhëhiqen nga drejtues maqedonase është më shumë gjuhë përkthyer sesa gjuhë zyrtare. Vetëm në institucionet këtë rast lokale apo aty ku drejtuesit ministrat janë shqiptar mund të themi se ka një shfrytëzim më real të gjuhës shqipe si gjuhë dytë zyrtare. Ju, zoti Kasami, jeni në qeveri si vlen, nëse asnjëri nga ministrat Maqedonas nuk lejon përdorimin e gjuhës shqipe në faqet e internetit të ministrive, nuk do të thotë se Shqipja nuk është zyrtare? Jo, tash nuk është vetëm çështje e shfrytëzimit në faqe zyrtare. Unë kam reaguar disa herë në të kaluarën, ku edhe komunikimi ministrave shqiptar të BD-s më herët me komunat këtë rast, me gjitha institucionet, po unë flas me komunat ishte në gjuhën maqedonase dhe në shumicën e rasteve mua më kërcënonin që nëse nuk do ta nënshkruaj një kontratë të bashkëpunimit me një ministri, do ta humbi edhe projektin. Por ne nuk po flasim për kohën e BD-s, zoti Kasami. Ne po flasim për kohën e tanishme, kur ju jeni në qeveri. Unë po flas që ne sot kemi institucione. Ministrat Maqedonas nuk e respektojnë. Ne po flasim sot kur kemi institucione, siç është inspektorati, siç është agjencioni për përdorimin e gjuhëve të cilat duhet të bëjnë punën e tyre dhe kemi folë edhe në nivel të qeverisë të gjitha ministrit, drejtorit të cilat nuk shfrytëzojnë dhe nuk përdorin gjuhën shqipe konform ligjit, duhet të merren masa dhe sigurisht që këto institucione, veçanërisht inspektorati, do duhet të marrë masat edhe unë besoj që në periudhën e ardhshme do dalë edhe me raport për institucionet ndaj të cilave ka shqiptuar edhe dënime. Pra edhe kjo në kuadër të ligjit. Ministrit cilat e kanë përdorur më herë. Po mendrimin e pushtetit. Ne po flasim në kuadër të ligjit, pra në kuadër të ligjit. Ajo çka e parashel ligji dhe institucionet cilat duhet të bëjnë implementimin e ligjit, duhet të marrin masa dhe ne do të insistojmë që ata të marrin masa. Po un po them që kemi një trashëgimi të hidhur nga e kaluara kur nuk është vetëm veprafaqja, ne flasim për komunikim ndër institucional që duhet detyrimisht nëse jo në nivel të qeverisë, po në nivel lokal, në komuna me shumicë absolute shqiptare, siç është komunet e Tovës, ministri të udhëhequra nga BD komunikonin në gjuhën vetëm në gjuhën maqedonase. Dhe tash si komunikojnë ministrat të udhëhequr nga Vleni? Që gjithkohë po nuk ja kanë pranuar edhe atëherë dhe sot nuk ja pranojnë dhe nuk kanë pasur ndonjë rast. Jo, nuk ka pasur ndonjë rast, po them që edhe po të ketë nuk ja pranojnë, po tash nuk kemë ndonjë rast. E fundit ishte pra me në shkrimin e kontratave për financim të projekteve cilët e nënshkruan me ministrin e ekologjisë dhe pra ato dokumente ishin në dy gjuhë ashtu si duhet të jenë. Pun kanë pasur në të kaluarën njëjtë kontrata për bashkëfinancim apo financim të projekteve nga ministri, po ashtu të udhëheqëra nga BD të cilat mi kanë dërguar vetëm në gjuhën maqedonase. Dhe ju thatë se ka probleme dhe a mendoni edhe ju se ligji i gjuhëve është kundër kushtetues si thon disa nga Vleni? Jo, unë nuk vlerësoj që ligji për përdorimin e gjuhëve është kundër kushtetues, por unë vlerësoj
që ky ligj ka mund të jetë më mirë i harmonizuar me kushtetutën dhe sigurisht që ka mund që në pjesën e ndryshimeve ligjore të disa ligjeve tjera që duhet të harmonizohen me këtë ligj të bëhen më në kohë që mos vi në pikpyetje pra implementimi i tij në rastet të cilat veçmë opinioni supozon se mund të jenë të diskutueshme nga gjykata kushtetuese që ka të bëjë me përdorimin e digjusisë në uniformat të ushtrisë të policisë. Opinioni diskuton, po më i zëshmi në këtë drejtim është kryeministri Mickovski, i cili në deklaratat e tij tregon se cilat një nene janë të diskutueshme e kështu me radhë. Pse lejoni që kryeministrit ndikojnë ndaj kushtetues duke bërë deklarata të tilla se nuk bëhet fjalë për heqjen e ligjit gjuhëve, për shfuqizimin, por vetëm për dy apo tre nene kontestuese? Se dhe kjo është ndikim. Jo, ne nuk flasim pra iniciativa nuk është iniciativë nga kryeministri, pra ne dim që iniciativa shumë më herët. Iniciativa bëdi, po deklaratat e tilla ndikojnë. Vetë bëdi në disa raste ka treguar funksionarët të saj kanë treguar që iniciativa të tilla i kanë penguar në gjykatë kushtetuese që të realizon dhe kjo është ndikimi drejt për drejt në sistemin e drejtësisë të cilën ata e kanë pasur dhe nëse e kanë pasur këtë ndikim ata nuk është dashur që ta pengojnë vendimarrjen por është dashur që të ndikojnë që ajo vendimarrje të jetë në favor të këtij ligji të cilën ata kanë sjellë. Fatkeqësisht ata nuk kanë zgjidhur përfundimisht çështjet për shqiptarët por i kanë lënë të varura që kurdo që të ndrojnë rrethanat politike të ketë hapësirë për të kthyer mbrapa edhe për të akuzuar oponentët. Kemi edhe shumë tema, jemi edhe shumë ngushtë me kohën, balancuesi u hoq, fal faktit që qeveria e ka pjesë të programit të saj. Edhe delegacioni i Bashkimit Evropian në Shkup konstatoi se vendimi i gjykatës kushtetuese erdhi pasi qeveria bëri ditur qëllimet e saj për të reformuar sistemin dhe për të zvendësuar balancuesin. Kur do të ketë ligj të ri? Vetëm Shkup. Në procedurë si për komisioni grupi punës është themeluar, po punohet dhe ne po punojmë që shpejt ai ligj të futet në procedurë të debatit publik por edhe të amendimit në kuvent. Zoti Kasami, ju mbështes një akademin shqiptare e financuar nga komunat. Pse të mos financoj buxheti i shtetit, me që ju si vlenë e keni pjesë të programit parazgjedhor dhe tani jeni vetë në qeveri? Po patjetër që duhet të nisë nga dikund, ne aty ku veçmë nuk kemi kontestime në nivelin lokal dhe aty në komunat të cilat udhëhiqen nga koalicioni Vlen, ne do të përkrahim këtë iniciativë dhe paralel do punojmë për institucionalizimin e kësaj ideje. Pra, ne do të kishim siguruar mjete buxhetore sikur BDI më herët të kishte zgjidhur këtë çështje dhe ta kishte lënë vetëm çështjen e financimit. Pra, ne duhet po ne jemi në qeveri dhe ne po punojmë që të institucionalizojmë këtë, të krijojmë një përvojë të përgatitjes dhe të zhvillimit akademik të shqiptarëve dhe pastaj në fazën e dytë të gjejmë edhe zgjidhje institucionale. Zonë akademik zhvillimit akademik të shqiptarëve. Megjithatë, keni ndonjë rast ku ndonjë akademi e tillë financohet nga komunat? Po, tash Akademia Shqiptare, Akademia Shqipëris, në fillim, kur është themeluar, është financuar nga pushteti lokal. Dhe është themeluar si shoqat akademike, ashtu edhe si sot. Kemi disa raste kur, pra akademit nuk janë themeluar me njëherë. Kemi akademin tjetër. Po, pa tjetër, po edhe ne nuk e kundërshtojmë. Akademi që duhet jetë gjithve, nuk e mohojmë, nuk e mohojmë atë akademi, po ne kërkojmë hisën tonë. A do të jetë në suazat të akademisë, apo do të kemi një akademi shqiptare, është çështje për të diskutuar. Ne kemi thënë dhe do të përkrahim zhvillimin akademik të shqiptarëve. Ne do të përkrahim punimet shkencore dhe do të përkrahim që shqiptarët të jenë të përfaqësuar në nivelin akademik kur sot më i kemi tre universitete në gjuhën shqipe. Zoti Kasami, për në funda do të formohet vleni një parti politike apo secila parti në këtë koalicion do të mbetet e pavarur dhe në zgjedhje lokale si do shkoni, si parti e vetme apo si do shkoni? Keni diskutuar? Punojmë në drejtim të asaj që të shkojmë si koalicion i Vlen në zgjedhjet lokale dhe në listat për kryetar edhe për këshilltar dhe punojmë në drejtim të edhe të harmonizimit edhe të homogenizimit apo të unifikimit në një subjekt politik. Vetëm çështja që ka ngelur për të diskutuar është sigurisht që përqindja apo kontributi çdo subjekti politik në subjektin e ardhshëm që do dalë si parti politike dhe jemi dakorduar që zgjedhjet lokale mund të jenë indikator i mjaftueshëm që të shohim se cili subjekt politik do të duhet të kontribonte dhe sa do kontribonte në subjektin e që do të jetë. Në fund shkurt, po jo, Kasami do të garoj edhe për një mandat për tetovën? Unë jam i gatshëm të garoj, nuk është vetëm vendimi im. Faleminderit që sonte ishit në Alsat. Faleminderit juve për ftesën.